Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit Re, po japim lajmet. Lajmet do të fillojmë me aktualitetet nga rajoni jon. Kandidatët për kryetash të shtetit dhe për komuna Dibër, Ohër dhe Novo Selo sonte mësëvoni gjernorën 24 duhet që të dorëzojnë kandidaturat në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Sonte skadon afati për dorëzimin e kandidaturave për kryetar të shtetit si dhe për kryetar të komunave të Dibrës, Ohrit dhe Novo Selos. Kandidaturat janë dorëzuar dhe i te Komisionin Shtetëror Zgjedhor në Shkup. Siç është e njohur, kushtet për kandidim për kryetar të shtetit i ploson Stevo Pendarovski nga LSDM-ja dhe koalicioni, Gordana Siljanovska Dafkova nga VMRO do PMN-ja, si dhe Blerim Reka nga opozita shqiptare. Se takon komunës Dibër për kandidatur për kryetar dhe i sot, kandidaturë kanë lajmëruar Hekur Anduka nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Arbena Gollin nga Alianca për Shqiptarët. Nuk ka tani për tani informatë për kandidaturën eventuale nga LSDM-ja, dërsa nga VMRO do PMN-ja lajmërojnë se s'do të ketë kandidatë për të vetin për kryetar të komunës. Sa i takon partive të tjera politike edhe për kundre se kishte disa paralajmërimeve, tani për tani nuk ka informata si a do të ketë kandidatë të tyre për kryetar. Të theksojmë se fushata parazgjedhore fillon më 1 prill, dërsa raundi i parë i zgjedhjeve si për kryetar të shtetit ashtu edhe për kryetar të komunave në fjalë do të mbahet më 21 prill. Raundi i dytë i këtyre zgjedhjeve do të jetë më 5 maj. Numri i kandidatëve të cilët do të jenë në listë do të bëhen më 25 mars me shortesi për kandidat për kryetar të shtetit ashtu edhe për kandidat të komunave. Të sëmurë dhe personat e palëvishëm si dhe të përgosurit do të votojnë në më 20 prill. Sot në Dibër u mbaj takimi përfaqësuesve të institucioneve kompetente për ndërmarrjen e aktiviteteve preventive kundër zjarreve. Në objektin e komunës Dibër sot u mbaj takimi përfaqësuesve të institucioneve kompetente për marrjen e masave për preventive kundër zjarreve. Në takim morën pjesë përfaqësues të policisë, njësisë antizjarr, qendrës për menaxhime krizë dhe institucionet e tjera. Më pas u debatua rreth ndërmarrjes së aktiviteteve konkrete të institucioneve në bashkëpunim me banorët. Nga ana njësisë antizjarr donën të dhëna se vetëm gjatë këtij muaji në hapësirë të hapur janë regjistruar mbi 30 zjarre. Informatë më të gjerë do të japim në emisionet e ardhshme informative. Me qëllim që të parandalohet sëmundja e lëkurës tek lopët, ambulancat e veterinarisë në Dibër kanë filluar të realizojnë masa preventive. Në rajonin e Dibrës dhe Zhupës janë ndërmarrë aktivitete për preventivën e paraqitjes së sëmundjes së lëkurës tek lopët. Gjatë vitit të kaluar ka patur paraqitje të kësaj sëmundje, thot veterinari Maksut Këlluku, një herit edhe pronari ambulancës së veterinarisë Maksi. A i shtonë se këtë vitë me kohë janë ndërmarrë aktivitetet për parandalimin e kësaj sëmundje tek gjedhët. Tani përsëri me urdhres nga Agjensioni Ushqimi dhe Veterinarisë, jemi në fazën më kulminante të vaksinimit të gjedhit, që janë lopët në këtë rast, për sëmundjen nodulare ose sëmundjen e lëkurës, që të jemi më të thjeshtë që të na kuptoj të gjithë të leshikusit, tashmë bëhet një prevencion, një parandalimi sëmundjes nodulare tek gjedhit, tek lopët. Për smundjen e lëkurës, smundje që ishte para 3 vitesh, edhe që mori disa kafsh të cilat u detiruam që të eliminohen. Vaksina është pa pages, të gjithë pronarët duhet të jenë të hapur, duhet të komunikojnë me mjekët e tyre në fushën e veterinarisë, që të thërasin ato ose të jenë gjithmonë të komunikushëm për të mbarvajtur këtë sistem vaksinimi, është pa pages. Kjo ka filluar me datë 15 mars. Sa do të zgjas? Do të zgjas, ne kemi një limit deri në, më duket, 15 maj, por unë jam nga fundi. Për të përshëndetur. Po, është shumë shpejt, sepse edhe koha shumë e mirë, edhe tashmë është momenti që akoma nuk kanë dalë insektet, sepse insektet janë ato që transmitojnë sëmundjet, shtu që besoj se jemi shumë në kohë, shalutur të gjithë fermerët,
të jenë të hapur dhe të komunikushëm me mjekun e tyre veterinar, që të bëhet vaksinimi sa më shpejt. Edhe për çdo shenjë ansore që mund të ketë kafsha, ju lutëm të drejtohen tek veterineri. Të drejtohen tek veterineri që të marrim masa preventive dhe masat e tjera në vazhdimësi që i parashikon ligji, edhe të evidentohet numri sakt i gjellit. Do më thënë bëhet dy aktivitete, edhe bëhet vaksinimi, edhe evidentimi. Bëhet evidentimi i kafshve të cilat janë vaksinuar, edhe pastrohen, hiqen ato që nuk ekzistojnë më për iksarsie. Kështu që edhe momentin që farmën e mbajmë me numër të sakt, edhe vaksinimi është okay, edhe është shumë në dobi edhe të vetë pronarit, po edhe vetë të qytetarve. Vetëm desha të theksoj se ato krerë që vaksinohen nuk guxojnë të lëvizin nga farma 28 ditë. Edhe duhet të vaksinohen viçat që janë mbi moshën 4 muajsh. Kjo është rregullore, edhe në qoftë se nuk respektohet ka sanksione. Si ambulanca veterinare, ashtu edhe. Kështu që duhet të kemi kujtes 28 ditë mos të ketë lëvizje, hyrje dalje në shtall ose në ferm. Po, a përdoret ai qumësht i lopëve që janë të vaksinuar për këto brenda 28 ditësh? Domethënë qumështi nuk përdoret 4 ditë. Edhe ata fermerët u janë lajmëruar, u është informuar, edhe kështu që qumshti mund të bëhet me përpunime, do më thënë mund të marë përpunime time për produkte qumshti, nën produkte qumshti. Sa jemi neve si qytetarë të siguruar se me të vërtet nuk është e blektorat qumësht? Do më thënë qumshti dhe vetë fermerët duhet të menagjojnë këtë situatë, sepse bëhet njerë në vit edhe kjo sasi qumshti duhet të menaxhohet në mënyra tjera, edhe jo për konsum human, për 4 ditë rjesht. Kjo është rregulluar. Si është interesimi i blegtorëve në këtë aspekt? Është për të vaksinuar kafsha e tyre? Interesimi deri tani është shumë në rregull, sepse është në dobi. Po, është si gjithmonë kontaktet i kemi të shumta, sepse vinë edhe për probleme tjera, edhe gjithmonë e komunikojmë këtë problem. Kërluku shtonë se bashkëpunimi me blegtorët është nivel të duhur dhe kontrolat në teren japin efektet e veta. A i shtonë se është i bindur se do të ndërmiren të gjitha aktivitetet me qëllim që të mos ketë paraqitje për këtë vitës së mungjes së lëkurës tek lopët, andaj me kohë bëhet dhe vaksinimi i lopëve në terene. Nga gjithse 63 kërkesa të pensionistëve nga komuna Dibër dhe Qendër Zhup, 37 janë pranuar për shfitëzim të projekti qeveritar për rikrim banjar pa pagesë. Këtë vit deri tek njësia e fundit për pensionin validor në Dibër janë dërguar 63 kërkesa nga ana e pensionistëve për rikrim banjar pa pagesë nga komuna Dibër dhe Qendër Zhup. Sipas përfaqësuesve të këtij institucioni, Komisioni Qendror i Fondit ka vendosur që nga numri i përgjithshëm i kërkesave 37 të pranohen. Në njësinë e fundit në Dibër thonë se pensionistët këtë të drejtë nga projekti qeveritar për shfitëzim dhe krim banjar do të mund ta shfitëzojnë në banjat e Dibërës Sapa. Përfaqësuesit e fondit për televizionin 3 thanë se nga starti i këtij projekti qeveritar deri tani këtë të drejtë kanë shfitëzuar 455 pensionistë nga komuna Dibër dhe Qendër Zhup. Një herit për të shfitëzuar këtë të drejtë të përparësi kanë pensionistët me pension minimal. Fondi për pensionin invalidor të Republikës së Maqedonisë së Veriut ka kontakte me 4 banjat e vendit, mes të cilëve edhe me banjat e Dibër Sapa. Përfaqësuesit e banjave të Dibër Sapa thonë se janë të kënaqur nga të ardhurat që marrin nga fondi, që në thelb janë intensuar dhe ato mjete për përmirësimin e kapaciteteve dhe lokaliteteve banjare. Këto ishin aktualitetet nga rajoni jone. Lajmet do t'i vazhdojmë me aktualitetet nga vendi jonë. Delegacioni i Ministrisë së Punëve të Brendshme u dhëkequr nga sekretarja shtetërore Magdalena Neskorovska dhe drejtori i Birosë për Sigurinë Publik Sasho Vasevski morën pjesë në Kongresin Botëror për Sigurinë në Kufi, ku njëkohësisht ishte MPB-ja e Mbretërisë së Marokut. Siç njoftojnë nga MPB-ja, në ngjarjet ku morën pjesë 54 delegacione të shteteve, delegacioni i MPB-së mori pjesë me ftesë të zyrës së misionit të OSB-s në Shkup.
Delegacioni mori pjesë në disa seansa të punës, ndërsa në kuadër të sesionit Migrime dhe trafikimi qenjeve njerëzore, sfida globale të menaxhimit, sekretarja Njeskovska foli për temën menaxhimi me migrantët dhe masat kundër trafikimit të njerëzve. Në marginat e kongresit u realizua edhe kontakte dypalëshe me delegacione të vendit të Afrikës dhe Azisë dhe me përfaqësues të organizatave të ndryshme ndërkombëtare. Nga fundi njoftojnë se po vazhdojnë me kujdes të monitorojnë gjendjen e ilaçeve me recepta të banatores. Gjithse 776 shtëpi private shëndetësore banatore me të cilët për momentin fondi për sigurim shëndetësor ka të nënshkruajtur kontratë për muajin mars 2019, do të marrin rritje të paraspeshuar në kuotën për ilaçe prej 12.000 denar, njofton nga FSSH-ja. Nga ana tjetër thonë se në vazhdimsi e ndjekin praninë e ilaçeve me recepta dhe se po punohet për sigurimin më të mirë të ilaçeve për gjatë gjithë muajit. Kjo siç thuhet në deklaratën është bërë me qëllim që të siguruarit të mund të marrin ilaçet e nevojshme në banatoret në afërsi të vendbanimeve të tyre. Gjithashtu, rritja iliare e kuotës prej 12.000 denar shtesë ofrohet për secilin institucion shëndetësor banatore, përveç banatorëve me kuotë maksimale mujore prej 650.000 denar dhe do të vrej vetëm për muajin mars. Fondi dëshiron të theksoj se një nga kushtet për rritjen mujore të kuotave është që banatoret që lëshojnë më së paku 20% të ilaçeve për të cilët siguruesit nuk duhet të paguajnë, thuhet në deklaratë. Në gjysëm paketimet e produkteve të mishit të grirë, të cilët blien në marketet ose mishtoret, nga 1 maj do të duhet të shkruaj se sa proteina dhe ujë kanë, cilat aditive përmbajnë qoftë nga mishi freskët apo i ngrirë. Këto janë vetëm një pjesë e detyrimeve të vendosura nga regulatorja e re për mishin e grirë, i cili siç u tha në një konferencë të fundit për shtyp në dhomën e tregtisë, do të garantojë të drejtën për të informuar konsumatorët, por gjithashtu për të parandaluar sjelljen e pahijshme nga aspekti asaj se çfarë ne po blejmë dhe çfarë ne po hajmë. Regulatorja përcakton se cilat kategori të mishit mund të përdoren për prodhimin e produkteve të caktuara. Deklaratat përveç proteinës gjithashtu do të tregojnë për mbajtjen e kolagjenit në proteinat e mishit dhe nëse flitet për mish të ngrirë, ai do të qëndrojë edhe kur është i ngrirë, jo vetëm kur të paketohet. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju uroj shikim të këndshëm, bashkë, miru pafshim.